Heqare që Reciprocitetit në gjithi reagimet të shumë të kundështuese dhe për krasem nga spektri politik në vend dhe jashti. Ishkërë Ministri Kosovës Alben Kurti e ka qajtur të paleshme dhe në shërbim të servis qeverin që po dhe i nga Avdulla Hoti. Kurti thasë me vendimin e fundit të qeveris për të shfuqizuar masat e reciprocitetit, Kosova ka marë fajn për mungesën e deritaneshme të dialogut. Përmes një postimi në Facebook, Kurti thase me këtë vendim, qeveria Kosovës si ka bërë shërbim të mirë sërbis, duke shtuar se tani Kosova do t'hy në dialog si fajtore për vënese në rifilimit të këti procesi. Hoti ka deklaruar që i ka hequr pengesat për vazhdimin e dialogut me Serbin. Në këtë mënyrë, a i a kam veshur Kosovës fajn për mungesën e deritanishme të dialogut. Një këso shërbimi të mirë Serbis nuk ka mundur as vetë Beogradi ta mendoj. Përveç që dialogu do të jetë asimetrik, sepse me reciprocitet të braktisur nga ana e Kosovës, aty pala Kosovare hënë si fajtore për vonesën në rifillimin e dialogut. Për më shumë, kur të thotë se masa arrecë së protestetit e vendosur nga qeveria e ti, po jep të rezultatet e pritura pasi që kamionet me malë nga Serbia, në dokumentet e tyre kishin filluar të respektonin emrin kushtetues të Kosovës. Kosova ka pa numër probleme sociale dhe ekonomike, por ato nuk mund të kënë prioritet krasuar me kërkesat e serbis. Kjo pra është qeveria e palitshme e Kosovës. Pardje njëftuan mediat se 20 kamion që kanë hyrë nga Serbia e respektuan masën ton të reciprocitetit. Në dokumentet e tyre e kanë shkruar Republika e Kosovës. Pra ata e zbatoni reciprocitetin, por pas vendimit të sotëm nuk do të kënë më nevoj. Kur sekretarja kuvendet të Kosovës, Vjosa Osmani, në reagimin e saj ka thënë se ta quash reciprocitetin penges, do të thotë që barazin e konsideron penges. Ta qua reciprocitetin penges, do të thotë që barazin e konsideron penges, Do të thotë që nuk e do vendin tënd të trajtuar të barabartë me të tjerët. Ta quash reciprocitetin pengis do të thotë që ti nuk beson se kitë drejta sovrane të pavarura e të barabarta, si që janë të parapara në deklaratën e pavarsis e në kushtetutën e vendit. Të heqështë dorë nga e drejta për të trajtuar i barabart, do të thotë të heqështë dorë nga e drejta për të trajtuar sovran si Republik e Kosovës. Kurse për kryetarin e Prishtinës, Shpenda Metin, tash pas heqës së masave të resprostetit, Kosova është më ketë se para tarifës 100%. Si pas ti, vendimet e tila duhet të merë shimë bashkeresht, sepse të bashkuar do të ishim shumë më të mbrojtur, por, si që shprea i, dikush më pak e dikush më shumë e kam veten më merënci dy vit dram, e sot jemi më ketë se ku kemi qenë para taksës. Nuk e kam problemin me disa që nuk kam pas qëndrem apo që kanë qenë kunder këtyre veprimeve ka shi sërbis, por disa që në ashtu në konfrontem me disa shtete mike, e sot përve që janë pjesë e këti vendime, nuk e than as një fjalë, ka shkruar amete në Facebook. Në anën tjetër, vendimin për heqen e masave të reciprocitetit e kanë mirë pritur presidenti Serbë Aleksandr Vucic dhe i Kosovës Hashim Thaci. Gjatë intervistës në një televizion sërb, Vucic ka deklaruar se është ide e mirë heqja të gjitha pengesave të rektare në Kosovës dhe Serbis, dhe se pre që më njerë pas gjedheve në Serbi të takohet me ndërmjetësuesin e bashkimit e Europian për dialogun Miroslav Lajçak. Edhe kjo i fundit ka mirëpritur këtë vendim të qeverisë së Kosovës. Heqja a shpejt e pengesave për i filimin e dialogut të ndërmjetësuar nga bashkimi evropian, të regon për kushtimin e qartë të Kosovës që të rikthejet në tabelinën e bisedimeve pavonesa, ka shkruar lajqak në Twitter kurse presidenti Kosovës, Hashim Thaqe, për mes një postimi në rjetin social Facebook, tha se si tani presionin dërkomtar duhet drejtuar ka Serbia, që pa hun burko të rifiloj dialogu, i cili duhet të përfundoj me njoje reciproke në dërmja dy shteteve. Qeveria drejtuar nga Elbin Kurti kishte vendosur masat e rrëtës pas heqës e tarifës 100% ndaj malrave serbe dhe atyre nga Bosnia e Herzegovina.